Alternativa më e lirë dhe më e lëvizshme për ngrohje gjatësinë së dimrit edhe këtë vit për qytetarët mbetet ngrohja me dru. Një pjesë e madhe të intervistuarve nga televizioni Skampa e shohin si mënyrën më të mirë për të ngrohur, edhe pse sipas tyre shkon më shtret. Përdorimi i energjisë elektrike, por edhe i gazit, është në nivele disi më të ulta, kjo për shkak të frikës që shkakton përdorimi i bombave të gazit. Me druzjarri, po më lirë me druzjarri se me korrent. Se me gaz, shumë keq, nuk e përballon dot. Me asnjë gjas në rrafë. Rezistoj vetë, bëj stërvitje gjithë ditë. Familjen ndavim me reflektor të vogël. Drut shumë shtrenjtë, janë fa shumë vështërsi është. Në batanie. Po, si shtrenjtë është e qesh. Qik me korrent, një qik me këshu, me zjarë, pak me zjarë, me stufë. Si është më lirë të ngrohesh, me dru apo me energji elektrike? Apo? Me energji më qa druja ka vajtur ati ku stërgot me. Në stin e ftohtë, ngroja e shtëpive është një problematik me cilën po ndeshen banorët Elbasanit dhe jo vetëm. Jo të gjithë ka mundësi ekonomike të sigurojnë dru për të ngrohur pasit çmimet vazhdojnë të pësojnë rritje. Në këtë periudhë drut kushtojnë një më pak se 3500 deri në 4500 lekë për metër kub. Madje sasia nuk është se përkon me ato çfarë paguan. Ndërsa alternativat e tjera të ngrohjes me energji apo gaz janë edhe më të kushtueshme, për pasojë ato thuajse nuk përdoren fare nga banorët e një prej qarqeve më të varfra të vendit. Më në vështirësi për të kaluar dimrin janë pensionistët dhe shtresat në nevojë, pasi nuk kanë të ardhurat të mjaftueshme për të bler dru zjarri.